Redion Hysa dhe Nikol Sherniku janë dy persona të akuzuar zyrtarisht për vrasjen e efektivit të forcave të ndërryre së shpejtë të Shkodrës Gjuliano Prela në dhjetor të vitit 2020 në superstradën Lezhë Milot pranë fshatit Gajush. Pas rikthimit të dosjes për plotësim hetimesh disa muaj më parë, prokuroria ka kryer veprime të tjera dhe çështja e hetuar nga Erjon Shehaj ka kaluar për shqyrtim në gjykatën e Lezhës. Redion Hysa do të përballet në gjykatë me akuzat vrasje me dashje, mbajtje pa leje dhe prodhimi armëve shpërthyese dhe i municionit, kanosje si dhe prishje së rendit dhe qetësisë publike. Pasi në këtë dosje është bashkuar dhe procedimi ngjarjes së datës 28 dhjetor të vitit 2020, ku qëllua me breshëri automatike u karburanti dhe traileri markës MAN në pronësi të një subjekti privat në Lezhë. Motivi i ngjarjes sipas prokurorisë ka qenë konflikti për dritat e automjetit gjatë shkëmbimit të efektivit me autorët. Për Nikol Sherniku është ngritur akuza për kraj autorit të krimit. Ai ndodhet në burg pasi gjatë verës u kap me armë makinë të blinduar në zonën e Kunës në Shëngjin. Autori dyshuar i vrasjes së policit u zvulua pas gjetjes së një pistolete TT dhe automatiku në depozitën e ujit mbi tarracën e shtëpisë së Redion Hysës. Ekspertiza zbuloi se automatiku ishte përdorur në ngjarjen e datës 28 dhjetor 2020, kur ishte qelluar me 28 plumba karburanti dhe traileri. Akuza ndaj Redion Hysës u rundua pasi pistoleta e gjetur në banesën e tij rezultoi se ishte përdorur në 5 dhjetor 2020 në vrasjen e efektivit të FRSH-s Giulio Prela. Arma ka kryer treqitje në fshatin Gajush të Lezhës, vend i cili u gjeti pa jetë efektivi i policisë. Sipas dosjes hetimore dhe Preda që i ka marrë jetën punonjësit të policisë, është qitur pikërisht nga arma e gjendur në banesën e Redion Hysës. Vetja akuzuari ka mbajtur qëndrim mohues duke deklaruar se nuk ka lidhje me ngjarjen. Efektivi i forcave të ndërryre së shpejtë të Shkodrës Gjuliano Prela u ekzekutua natën e 5 dhjetorit 2020, teksa po lëviste me automjetin e tij në drejtim të Tiranës.